Bismillah, elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi të gjithë ju. Njerëzit e mençur përpiqen vazhdimisht që mundësitë e mëdha që Allahu ju dhuron të shfrytëzojnë në mënyra të ndryshme. Kjo me qëllim që të përfitojnë sa më shumë prej tyre. Një ndër këto mundësi është edhe muaji i begati Ramazanit. Ramazani përbën një periudhë unike në jetën e besimtarit, pasi në këtë sezon të veçantë, besimtari ka mundësinë e artë që të korrigjojë veten e tij, të forcojë durimin dhe karakterin e tij, si dhe të forcojë lidhjen e tij me Allahun e Madhëruar. Allahu fuqiplot në Kur'anin fisnik na drejtohet duke na thënë: Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjerimi, ashtu sikur ka qenë obligim edhe për ata që kanë qenë përpara jush, me qëllim që të bëheni të devotshëm. Dhe pikërisht kjo është mundësia më e madhe që Allahu fuqiplot na dhuron, mundësia për të qenë më të devotshëm. Muaji i begati Ramazanit është një mundësi e rrallë për besimtarin, pasi në këtë muaj ndodhin 4 gjëra madhështore të cilat nuk ndodhin në asnjë periudhë tjetër të vitit, të cilat janë: hapja e dyerve të xhennetit, mbyllja e dyerve të zjarrit, nata e madhe e kadrit, si dhe prangosja e shejtanëve. Gjë që nuk kupton se në muajin e Ramazanit besimtari është i qetë nga sytjet e shejtanit mallkuar. Në muajin e begat Ramazanit besimtari është i qetë që të fokusohet më tepër me veten e tij në meditim, në adhurim, si dhe në vepra të tjera të mira të cilat e kënaqin Allahun fuqiplot. Le të tregojmë dhe ne për këtyre njerëzve të mençur dhe të shfrytëzojmë mundësitë që Allahu na dhuron dhe në këto pak ditë që kanë mbetur deri në fillimin e muajit të begat Ramazanit, ta përgatisim veten tonë në mënyrë që kur të hyjë ky muaj i begat, ta mbushim çdo ditë të tij me vepra të mira, të cilat e kënaqin Zotin e gjithësisë. Elut Allahun e Madhëruar që së pari të na mundësojë të arrijmë dhe të agjerojmë muajin e begat Ramazanit. Elut Zotin e gjithësisë që emrat tanë t'i shënojë ndër emrat e banorëve të xhenetit dhe të na largojë nga zjarri i xhenemit. Elut Zotin fuqiplot që të na falë, të na mëshirojë dhe të na mbulojë me mëshirën e tij të gjithëve. Amin.